rrogave të dihet se çokat janë bërë. Çokat janë bërë edhe për emërimet e një dije si që e bërë me gogla, me ngroske, me ftofje. Kjo është kjo, po unë në kam sen gjithkohë që ne përkallim një diktaturë, se nuk ka një diktatura nga demokracia, dalimi, nuk e se bërë vetëm vrasja dhe rrasja, po ja kjo e bënë, që kapje shtetit në duhet e një individi, shka me listë lative dhe qeveri ekzekutiv, shka i ka një person gjitha me bilbil, as flet fare, po të shikoni e ti, as intereson fare, trajton të vënë, së udinë shëlltanë. Kjo është drama e këtij shteti sot. Zotë Strazimiri, pse po bëhet e gjithë kjo? Ka lidhje me hetimin e çështjes së kompleksit Partizani apo po përpiqen të largojnë zotin Berisha nga parlamenti dhe bashkë me zotin Berisha edhe opozitën? Pse po çfarë synohet përmes kësaj? Është një reprezalje kundër opozitës në gjitha nivelet, duke nisur nga kreu i saj Sali Berisha deri tek antari i saj, mbështetësi i saj më i fundit përmes gjyqit të ashtu quajtur debatit të ashtu quajtur për vulën dhe për nëse kujt i përket Partia Demokratike. Domethënë, pushteti është duke bërë një reprezalje në shkallë të gjerë në të gjitha frontet në mënyrë që të asgjësoj opozitën. Kur flasim për reprezalje, është një veprim i qëllimshëm të cilin ai që e bën do vetë e organizon në një mënyrë të tillë që të mos ketë lidhje me ligjin. Kjo po ndodh, praktikisht sot gjykatat duhet marrin dy vendime, siç u thash, për të realizuar reprezaljen kundër opozitës. Janë gjykatat e regjimit. E para në orën 9 është vendimi i gjykatën e lartë për vulën dhe simbolet e Partisë Demokratike dhe në orën 11 është ajo që quhet vlerësimi i masës sigurisë apo nëse do të izolohet në arrest shtëpie apo jo lideri i opozitës. Po filloj me këto të dytën. Pse them që është reprezalje dhe si e tillë nuk ka asnjë lidhje. Kështu e kanë planifikuar që të mos ketë asnjë lidhje me ligjin. Kërkohet një masë sigurie në qoftë se do të kishte një cënim të sigurisë së procesit. Në kohën kur prokuroria vetë edhe përpara parlamentit ka argumentuar dhe thotë jo, nuk ka asnjë shans që Sali Berisha të mos paraqitet apo të fshihet, sepse vetë gjatë kësaj periudhe ai ka qenë gjatë gjithë kohës në media dhe në televizor dhe për më tepër, po e shtoj unë, është marrë vetëm me historinë e këtij procesi. Që në ky moment parlamenti do duhet të kishte thënë përderisa nuk ka një cënim të sigurisë, atëherë nuk ka nevojshme asnjë masë sigurie kundër deputetit Berisha. Të njëjtën gjë do duhet të bënte dhe gjykata sot, por unë nuk besoj se do ta bëj. Thjesht vetëm për faktin që gjithçka është nisur që tjetë në mënyrë tjetë e palishme dhe tjetë brutale, Irena Gjoka nuk është gjetur rastësisht, nuk e kanë gjerë shorti për të marrë me këtë çështje, është pikërisht për të treguar që ky është një person me konflikt interesi, po ne kështu e bëjmë reprezalien, gjejmë atë më të papërshtatshëm për të bërë një veprim që të gjithë të marrin vesh. Momentin kur ne ja bëjmë këtë Sali Berishës, imagjinojnë se ç'u bëjmë ju të tjerëve. Regjime po vihet të japin një provë force, në fakt regjime pikërisht kur mendojnë se po japin të tilla prova force përmes reprezaljeve janë në minutat e tyre të fundit. Tin bindu që janë minutat e tyre të fundit, sepse përndryshe nuk do të kishin nevojë ta bënin gjithë ose ta bënin në një mënyrë të kamufluar në çik më ligjore. Nuk kanë dashur ta bëjnë si të tillë. Fakti pastaj që shprehen dhe këto çuditëra, të mos ket Facebook, mos atakoj njëri, të ket policë tek dera etj etj. Me radhë këto e bëjnë edhe më putinist të tërë skenarin, pikërisht se mos ndonjëri ka keq kuptimin që këtu është çështje ligji dhe kështu vepron ligji, jo nuk vepron ligji. Ta duan të thonë të gjithë shqiptarëve që këtu ligji nuk ka lidhje. Këtu vendos Edi Rama. Në qoftë se çohesh dhe i shqetëson Edi Ramës pushtetin, i kërcënon pushtetin, tu ligji nuk ka më asnjë vlerë, tu do të bëhet siç thotë Edi Rama. Do ta psoni si Sali Berisha. Është për mendimin tim një strategji që nuk është as pak politike, reprezalje të tilla kanë qenë gjithmonë zeza të zot, kur thot populli, do ta shikoni në pak javë ç'do të ndodhë. Në ç kuptim? Në kuptimin që pushteti do të që sot duket i paprekshëm, i papcënueshëm, që nuk kam dërmend të bjerë i kurse si do të shëmbet brenda vetes. Brenda vetes për shkak keni çështjen me Gonikal apo keni parasysh në një situatë tjetër konflikti mes faktorëve dhe aktorëve të pushtetit? Ka shumë çështje që po e gryejnë për brenda, mbi të gjitha